dhe paraset e vdesit më tha: mos më harro motër, gjithmonë kujton. Hajde për ditë tek varri im e vizitom. Dhe asnjëherë mos e bën ai shoqë më të ngushtë se mua. Unë fillova të shoj, thash mos u brengos, sepse ti je gjëja më e shtrajtë e imja. Përshëndetje histori jetë, ju lutëm anonim. Jam 20 vjeqe. Kur kam qenë klas 10 u bëra shoqe me një vajzë, shoqe të ngushta. Ka qenë një shoqe aq e mirë sa që kejt jetën time më ka ndryshu kur ishim bashkë. S'na interesoj ka asgjë për askënd. Ishim as lidhura bashkë dhe asnjëherë nuk kemi grindur. S'di pse na morën i natin ata tjerë të klasës, sa që gjithmonë gjojshin ai arsyer për me na prish. Por asnjëherë nuk kanë mujtë. Gjithmonë kur bëjsha plane me shku në pushime, dika e mersha dhe ato me veti. Asnjëherë nuk kam shku pa të. Nëse nuk dhe ka ajo shkojsha, se s'mu reke. Nëse ajo shkoj ke në shkollë, asu nuk shkojsha. Të mirën e të keqen e kemi nda bashkë. Asnjë gjë se kemi shehur nga njëra tjetra. Kur dilshim bashkë në për qytet, atë shumë qeshim me dhe të lartë, e bëjshim do një budalalak, sa që njerëzit në thëjshin a jeni të qmendura, a qka është puna juj. Por neve nuk në ka interesu as njerë, që në ka thonë njerëzit, gjithmon kemi bo që a kemi dash vetë. Sja kem prish qefi njona tjetërës as njerë, gjithmon kemi ditur që shme u knashme njona tjetërë. E më vona jo sëmur nga një sëmundje keqe, që kur ajo më tregoj që është sëmur, unë të rëndita si besoja. I thëja, je kam gënjen, e ki për me këqy që apo thëmë në që apo bëj. Ajo më thëj ke jo është e vërtit, edhe disa muaj më kanë betur për tjetuar. Unë atë shumë më mërzita, pëso që i thash nësë është nevoja, jetën e ja për ty. Më bërë jo s'ka zgjidhje. E i thash talojmë këtë temë të sëmundjes, hajde shkujmë që të të blejnë ai sen. Rëm të akërt, për të shkuar, së bashko, vetëm për të vizituar prizrenin, sa asoj shumë i përqekje, por s'ju plëcua asë njëra jo dëshirë për të shkuar. A ditë që e lam për të shku, asoj ju përketsu gjendja. Shkuva pransoj dhe paraset e vdesit e më tha: mos më harro motër, gjithmonë kujton. Hajde për ditë tek varri im e vizitom. Dhe asnjëherë mos e bën ai shoqë më të ngushtë se mu. Unë fillova të shoj, thash mos u brengos, sepse ti je gjëja më e shtrajtë e imja, dhe gjithmonë do jesh. Ti do shërohesh, dhe ne do vazhdojmë atu ku kemi mbetur. Ajo pas një orë ndroi jetë, e zbesova që ajo vdiq. Nga njerë më duket që është, dhe asnjëherë nuk ka marrë guximin të dalë në qytet, në vendet ku kemi qenë bashkë. Sepse më duket që është ende. Nuk e kam harruar edhe pse u bën 2 vite që ka vdek. E rri vetëm në shtëpi, s'dal askund. Ju lutem do një këshill se si ta largoj vetëm pak nga mendja. Se nuk po mujas me dalë me kërkon në për qytet, kurse ajo e ende se kum pranu faktin që ajo s'është më.